Në listën e burimeve natyrore të publikuara nga Këshilli Shtetëror i vendit, Pekini deklaroi se metalet e rralla të tokës janë pronë e shtetit dhe paralajmëroi se asnjë organizat apo person nuk mund të cënojë ose shkatërroj burime të tilla. Në këtë mënyrë, Kina miraton masa të reja më të ashpra për të forcuar kontrollin mbi burimet natyrore fitimprurëse. Nga 1 tetori, kur rregullat hyn në fuqi, qeveria kineze do të operojë në bazë të dhënash të gjetshmërisë së metaleve të ralla, për të siguruar që mund të kontrollojnë nxjerrjen, përdorimin dhe eksportin e metalit. Kina aktualisht prodhon rreth 60% të metaleve të mineraleve të rallë në botë dhe është vendi origjinës për rreth 90% të metaleve të rafinuara të mineraleve të ralla në treg. Pekini tashmë ka ndaluar eksportin e teknologjive për përpunimin e metaleve të ralla dhe prodhimin e magneteve. Në janar, autoritetet kineze ndaluan eksportet e galiumit dhe germaniumit, të cilat ishin shumë të kërkuara në industrinë e çipave kompjuterik. Frika se Kina dëshiron të marrë kontrollin e industrisë dhe mund të prish zinxhirët e furnizimit në teknologji, automjete dhe prodhimin e energjisë së rinovueshme ka ndezur një garë për të siguruar furnizime nga furnizuesit alternativ. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë ndërmarrë përpjekje për të bler metale të ralla brenda dhe jashtë vendit, duke përfshirë Vietnamin, Brazilin dhe Australinë. Një vit më parë, presidentja e Komisionit Evropian njoftoi ndërtimin e rafinerisë së parë të madhe të metaleve të ralla jashtë Azisë, me vendodhje në Estoni. Ajo tha se masa do të forconte qëndrueshmërinë dhe sigurinë e furnizimit të Evropës. Një analizë e Parlamentit Evropian të vitit 2022 paralajmëron se mbështetja e tepërt tek furnizuesit monopolist është një rrezik i madh për Evropën. Bashkimi Evropian importon 93% të magnezit nga Kina, 98% të borit nga Turqia dhe 85% të niobiumit nga Brazili. Rusia prodhon 40% të paladiumit në botë, thuhet në analizë.